kemi shëndet njëra të parë, kjo është më rëndësishme dhe sa më shumë punë. Unë mendoj se është në rrugën e duhur. Do të thënë mendoj duke parë gjërat, vërtet disa njerëz janë pa kënaqur, por janë drejtim të duhur edhe avash avash gjëra të rregullta. Patjetër, edhe ne kemi menduar që do të largohemi, por pas ndëjtën e këtu zbat Shqipëria ndryshe. Po, ka shumë gjëra të mira që presim, për momentin sapo kam mbaruar universitetin, pres që nis masterin. Për arsye të ndryshme nuk e bëra dot si vjet, gjë që unë të vazhdoj në profesionin tim. Për momentin jam në punë. Mendohemi të punojmë për më të mirën tonë. Presim më të mirat, si që të them tjetër. Unë mendoj se ka shumë njerëz që thonë, ok, janë ngritur çdo gjë, çmimet e qeras, por mendoj se edhe mirë që janë jashtë rritur. Duhet marrim të dyja pjesët. Ok, më parë ka qenë rrogat ndoshta më të lira, rroga do me thënë ka qenë me menaxhueshme, ose njerëzit me ushimet ishin më kënaqur, blinin më shumë gjëra, por tani edhe mirë që janë jashtë rritur, koha ka ardhur ndryshe. Deri diku edhe ne nuk jemi dakord, por me kohën duhet të mësohemi. Ka dhe gjëra që ndoshta prindrit tanë nuk i vendoj fare kështu si ne. Nuk e din se si po evoluon koha dhe gjërat e tjera, por në përgjithësi sekond lutem. Në përgjithësi presim që të ketë shumë përmirësime të tjera. Viti i ri, domethënë që vjen, isoj do jetë si ky vit këtu në Shqipëri, po më pres marrë shkollën, ti i jash prapë si gjithë tjerët. S'ket të ardhme. Nuk ke të ardhme këtu. Pse, gjithë marrëm të politika për shembull. Gjithë politika jo dalim ditë për ditë televizor, jo vjellin, jo tenderat, jo gjonat. Edhe këtu në përshkolla, po isoj, nuk ka si më të mëmë, domethënë. Edhe kështu.